Po nuk e di a do me mujt me nejt ato a jo. Se da mu bashkua vet. Marrë menje. Ja që mësit. Jo, po kohë që vash do të shtyt, do të kthejnë atë gruja më të shrejnë. Pse po shumë mirë. Nuk e di, o shumë shtirë me metën e pato. Unë më ngonë shumë. Nuk muja harroj kur të që. Këtë aspektet. Pa di hova. Si do mës dosë, më në keni posë fantastike, burë. Dosë për akonë mirë. Dosë për mirë. Dosë për akonë mirë. Gruja është e mirë, ajo është me të natë mirët. Muslimon ke bo? Muslimon ke bo, është një gru që është e nolë, është nuk del. është me të natë mirët, në përta më është të përsen që aja nuk ka faj, këtë fajtë unë i kam, si përshka që unë e pak mas TikTokut, pak mas dëshqiptorëve. Apo fitani me rasim TikTok? Fitojnë ka pak. Fitojnë ka pak. Po. Për sot pse? Falendet, ekipu unë. Falendet, fitoj pjesë emisionit. Falendet, lojën. Mos më fitu se kisha po. Po, fitoj. Sot mirë është, nuk ka nuk ka tash. Nuk ka kujt, a? Për më ankuaj jo. Jo se keni një ditë. Ti shon ai hamë si duk. Drut i ke po për si vjet. Po as e s'ka nevojë për të. Edhe për tjetër vjet i kam drut. Se po shton zejtë në shpret, po çfarë thash? Po i kam drut edhe për tjetër. I kam po drut jo vetëm për këdimin, edhe për tjetër ditën e bokës. Tu shija kse, a hani jo xhamon? Po, jam i kënd. Okay. Unë kom qef, kusot si pja tjetë atje, si ki këtu sene, këtu këtë bishë i ki këna. Më t'i zonë aeroport të shia, da thujnë e sa një. Po, se di, më t'i zonë, pa keme kone i keshë t'i gjujnë, po, t'i edhe gjitha dhe me në gjujnë dhe morë të rimin, apet morëm që ka me vjeti. Kërë i kom thonë që e kam rasimin, dhe më onë TikTok, më ka lërmu shumë femra, dhe më thonë që kanë qef, dhe më thonë me hindë live në TikTok me ty, më taku me ty, po në e kom përzirë, sonë të në vjen një mes, është mes Kosova, vjen prej Gjilonit, është e re, po është mes, është Fatjona Kastrot, e eftuj me dorë të gjitje. Hajde Fatjon! Mirë nëma, mi se gjerë. Që? Mirë nëma. Mirë se gjerë. Që? Rasim, unë me të kasë të kumprun Fatjona, se kjo është mes. Falimderi Fatjon, që gjerë? Falimderi shumë për ftesën. Unë jam Fatjona Kastrate, vi prej Gjilonit, për momentin kom fillu bashkëpunimin me agjensionin Be Fashion Group, që është prej Burim Kiçinës. Do të vidje për Burimin. Një prej producentave më të mirë, më i me thonë, edhe që shtonë. Që shtonë sante, dhe më thonë ke orë që kjo rasimi ka ne pi kritikojnë shqiptorkat. Po. Në ashtë të kipos fjollën për si shqiptorkat. Po, kom një që ka thonë shqiptorkat që të mirë, ose s'kish pranu mu martu as një arve në shqiptorkë, vështë do ashtë ta mi thonë që a ke po në erë kësë shqiptorke. Jo, po, menoj që femnat shqiptorë janë matë bukrat në botë, edhe këtë sensë të ne më hanë kërkush as një arë. Urdhën e rasim, fjollëja për ju? Shumë kjo komenta që u shqytojnë shumë mirë që e cjeli këtë mabet, se përkom qefet me fuor për këtë mabet, unë e këmë thonë për do që ju përkësu shqiptorë që shtu qenë si ti, si ti të këke mes, ti mjë se vjenë për që tash për të martojnë në herë. Unë e këmë thonë për të shqiptorë tjera, gjinja zdi që që kanë, edhe që, po, se nuk është e vërtet që këmë thonë bashkë ashtu. Shqiptarët janë më të mirë në botë, në që një këmë thonë në TikTok, thëmë, që ma mirë është një drejtë që jytë, se një milo që huja, po na jemi si pak i kemë duke të krytë të trosë dhe si kuptojnë asenet. Mënë kam do dhe kam posë probleme, sa në Shqiptarët, se s'ku mujtë për borë hatë edhe, për që ata këmë qitë i këmë lonë, këmë thonë si smartë, unë amë Shqiptarët dhe për shkak si ka posë probleme një temë, shumë. Se unë s'kam këndur Shqiptarëve dhe shka, Shqiptarët janë lozët e mi, mëdrat e mija. Ty vesh zoti që t'ka folë, lumi e anon që t'ka rritë. Qa më të më të vonë ditë e sa. Bravo, sigurisht. Dashka me e thonë, tash ma si e nda, do me thonë, që shpo të shkan jeta me femna, që shpo njërë single, apo ki oferta e gjana, kështë prej femna vtjera? Kam oferta po, kom shumë, do me thonë që shumë kom mesazha që vinë pej 2-3 mesazha. Mesazha, jo, mesazha. Që shpo të shkan? Ja, shtu që kanë që e vedonë, më taku kanë që e vedonë, më zatet, po jo, s'kam nevoja, di për qarë. Që kuj pas në grunë të amonë. Po e ti që kuj pas në penjumës, Fatjoni që kuj pas kese kjo është më eri grunë të amë, po punë të shpijës e kështë e boni shqiptarës, në atë këna po të i qitë pitë e gjermongës. Edhe këtu problem, goni, kjo është shumë një rast i vërtet që më nja bëjë. Kovë që është një gru e mirë, me moral, me respekt, ju që ja bëjë punë, po bëjë gjithë shka për to. Edhe pitë e qëtë live në emision? O, qëtë live, qëtë